Gjykata e Lezhës liron nga burgu Redion Hysën i arrestuar për vrasjen e efektivit Xhulio Prela. Rreth një javë më parë, prokuroria kërkoi që Hysa të dënohet me 20 vite burg, por trupa gjykuese vendosi ta shpallë të pafajshëm. Ndërsa Nikol Shërniku, i cili u vetë dorëzua në polici, është dënuar me 3 vite 6 muaj burg për përkrahje të autorit të krimit. Redion Hysa, bashkë me kushërinë e tij Sokol Hysa, u arrestua nga policia e Lezhës më 28 dhjetor të vitit 2020. Pasi kishin qelluar me breshëri automatiku në drejtim të karburantit, kamerat e të cilit kishin filmuar vrasjen e policit Prela. Pas veprimeve hetimore ndaj dy të rinjve, u ngritën akuzat e mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve dhe kanosjes me armë, ndërsa në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 28 gëzhoja. Në depozitën e ujit mbi tarracën e shtëpisë së Redion Hysajt, policia e gjeti pistoletën që ishte përdorur në ngjarjen ku mbeti i vrarë efektivi Prela. Ekspertiza balistike ka provuar shkencërisht se pistoleta që mbaje e fshehur në depozitën e ujit ka kryer 3 qitje në fshatin Gajush të Lezhës, vend ku u gjet i pajet efektivi i policisë. Pavarësisht këtyre raportimeve, paraprake, trupa gjykuese vendosi ta lërë të lirë Redion Hysën. 26 vjeçari Prela u ekzekutua në orët e para të mëngjesit të datës 5 dhjetor të vitit 2020, teksa po kthehej nga Shkodra për në Tiranë. Personi që dyshohet ta ketë qelluar, Brilant Martinaj, u ekzekutua në një atentat të trefisht 17 korrikun e vitit 2022.